herë që përmendet numri 2, jam e bindur që menjëherë në mendje do të vinë ata të dy. Dyshja jo në artë, afrimi dhe largimi. Mbase edhe nuk ju kujtohen fare, por si do që të jetë, ata sonte të të bëhen tre. Afrimi, largimi dhe distancimi. Të ka baba qëmë, rejrej, ku shëshimo. Të ka baba qëmë, rejrej, ku shëshimo. Të ka baba qëmë, rejrej, ku shëshimo. Gëzuar gjithë e erë, gëzuar gjithë aty. I fiti marë që ju ka gjithë së nosë. Arga morzi. Ska dritë, u fiksove kodë burë, mo! Rop, spje, se janë buka këto dritët, rop, spje. Po s'ka mërë... Rop, babu, za rova, se du me thoni gjo. Ha, mërë, edhe sot, mërë, sot do me thoni gjo. Pse më të ka sot? Po sot do ditë, ku piju kjo, mërë, harro dhe festat, o fest sot do burë dhe. Ku ka ditë që s'piju, që festat sot, më babu? Sot o festat që lëshon fishkëzjarët lartë. Fishkëzjarët? Po, jalë jebao lartë. Po kush i qo këto fishkëzjarët? Jo, nuk i lësho asë njëri, po janë atje lartë, po vjetë kjo data dhe shpërthajnë vetë. Në gjdo datë 31, heka e drejqë masë më lujtë e mëndë. A, me, më falë, falë, babë. O, babë, ku i di gjithë të gjohën atë si, në rapë spi? Po, si po të themë unë ty, mi ka thonë baba te mu. O? Po. O, babë, më rëvë të mjë më folje për babën tate, se kam pas fiksi, më rëvë si. Arë, trangullë mos, mi afto baba jo, do me folë për babën teme? Të ka baba qëmë, rej, në shëshimo. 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 Baba tem ka qenë legend fare, do me thonë, që ta dish këtë gjo. Kaj kërë legend ti, ma? A e në një marë, përdo? Qetsomë, qetsomë. Sa legend, kërë legend ti? Qetsomë, hajde të prezentojmë. Kërë legend ti? Kërë legend ti? Hajde të prezentojmë, gjyshi, nipi, baba tem, djali tem. Po, përme, rësia! Nipi? Kërë e marë, sa barkën e malë bashkë? Ti e gjyshi? Përme, përme. Po, si ka më Që i thonë ti, mërë, që i thonë ti? Jo, mërë, si kam thonë që i ke vdekë, s'kam thonë a shumë. Po kam djekon, mërë. Kam thonë që nuk jeton, mërë, që i të gjo. Po kjo është, qen birë qenit. Fix, a shu jom, qen birë qeni jom, a shu është, shëpërte, shëpërte. Jo, jo, prit, se kësho vetin këtë rast. Po e zëgëmorit. Fix, zëgëmorit jom, po, fix. Qa ka për qeshma, një gjokë, një gjokë, një gjokë tu. Ky se meriton me qenë as baba jem, as gjyshi tatë. E të smarat. Qita dishti. E pse? Se ta them unë, so buri keq, ku keq që kuj, tre, foli këti, thuj ku ishe ku linda unë, një gjojë një pak të shqe. E ishim lave së ullën, më të pasazë. Da, baba, që gjerë është ti. Ajna pruni dhe aki. Urdo. Unë qova gërosh. Urdo. Në mi ku pruni prans, e të shumën, tëtë mjesit, e den dhe dansh, të i fi, kena bon nomi në zinë. Kena pika. Ti ishe tupi, a, i të lindë, a? Po, o, jo, më vla, ka qenë plaka të më djerë muki tupi, shi qar babe. Sa mirë, më rapë spje, bravo. Si sa mirë. Super babë, super babë. Super babë, e? Po, që pun kamë, ty do të bote gjyshja të putë, qdo të kë. Shumë, që kam gëndun me barë, ka të putau. Ski qenë ti me barë, shur kymër, o, faq. Mirë, kalzoj qik, si i vdic nona, si ma ka të regu mu, si i vdic nona. Pula me dalë prej kësaj anët rrugës, me dalë ma tonë... Pa, me kalu rrugën. E nana jo të duke kalej rrugën, meti. A, shef, e ka zonë makina, nonë kësë ndjenë fare, mo babi pa ndjeshën, s'kam papër pa. A, se kam një makinën hishë, e më kalej të humë, mu se bashkë hishë, është bub, bub, për, ku në fane. Pa, pa, mërti, pa, ti se e qutë, e qutë, shumë ti. E, a di si ka dashme ma vu emrin këj mua bëja? Si ka dashme ta vu emrin? Mbarim. Shi qarë fantazije. Bile, Shëm të kërëtishë, marim, se kërë e ka linë, oma, ka bërtit në kumë qilës. Kështu që kam dosh me amu rënkim. Rënkim, e? Rënkim. Do të tjake, e sa bukër të tipi. Po, o të për rënkim, o. Po kërëtive që të piti, o mësë gjele të piti gjithë ditën, mërë, po ngele, e, po kur ka dash me nëzjerë për adoptim? Po ti, e nëzora sepse nuk u do të asë një lekë. Thash, fashes, ta marrin dikush, ta adaptoj. Po e shes tot, mërë. Po se mori kërkush.
Se do të shëmë, si te? Pa, adoptohet quni 34 vjeç, kam qenë 34 vjeç, me njeri. Me malë, marë, me malë. E, gjyshi që i ka i papalë, e, gjyshi që i ka i papalë. E, gjyshi e shi pipa, vla, vetëm rritu pi gjithë ditë e ditës, vla. Për shqit, mërë me shqit ty, se ti së do një fare. A vazhdoj pia, po së vazhdoj. E, dhe kej, po, asma mori, kër kush. Po, me sa blesh e bicikletën, unë? Po, më të bicikletën, me sa me ble? As motor, as bicikletë, as makinë. Mirë, ma, mirë, mirë. Thuj të shi, a vazhdoj pi, apo s'pi mo? Ja, ma, ja, e ka me janë. Nuk pi mo, vetë me gjotë mirë që ka pas, e ka heq. E, dhe ju. Ja, ja, të shi, e thithi. Qarë thithë, më? E, kështë me qëmë e është, për jo? Me, asa, që, ma konë e shumë. Bërë! Bërë! Me rofë pje gjysi që e ka nona. Jo, ma kjo, kjo gjyshi më nona është tjetër, kjo është gjyshi më rgamorë. Po them që o nona me që pika sasë, rosje, super, super gjysh pas kam pas, super gjysh. Po qa morë burë, ti se, o, qa babi je, ma, qa babi. Ojte, babi, mirë vartë, jeni, ojë jeni, rrëca jeme, është si mga knarë shpirtin sante. Pamër, pamër. Do t'ju gjerë i dark, që keni më knash, mas me jetë, jeni, t'hani dhe t'pini, t'bani shef, dhe shme një kusht. Ha. Keni me pagu jo. Të ka baba qëmë prejri, ku sërshimohu. Të ka baba qëmë prejri, ku sërshimohu.